Fshati Qëshinin Brapa Meje është një rindër fshatrat më të mdhenjë të komunës së Dragashit. Është fjala për fshatin Brezne. Ne sot do t'ju paraqesim bukuritë e karakteristikat e këtij fshati, të cilat e bëjnë të dallojnë nga fshatrat e tjerë të Dragashit. Se 5 kilometra në jug përëndim të Prizrenit, shtrihet njëri prej fshatrave më të bukur të kësaj ane, fshati Brezne. I shtrirë në një lartësim bidetari rreth 1000 metra, fshati Brezne është i rrethuar me male të larta. Në përëndim ka Koretnikun, ndërsa për Balti shtrihen vargmalet e Sharrit. Dhe poshtë fshatit, shtrihet fusha pjellore. Ndërsa në mes të fushës, si një sy i kaltërt, qëndron liçeni Breznës. Fshati Brezne ka një bimësi të madhe, për rreth ti gjinden male me drunë shumë të mdhaj, që logaritet të ketë diku deri në 27 loje drunë që rritën në këto pyjetona. Rreth 400 shtëpit e këti fshati janë të ndërtuara në mënyrë teje të veçantë. E them këtë nga se nga kulmi njërës shtëpi, ju mund të kaloni shumë leht të kulmi tjetrës. Pra Breznja është fshati tipi të shtëpive të grumbulluara. E nëse do të shikoni disa nga shtëpit e vjetra të Breznës, të cilat për fatë mirë i kanë shpëtuar kohës, ju do të filloni të mendoni që jeni duke vizituar Gjirokastrën, për shkak se këto shtëpi shumë vjeçare janë të ndërtuara kryesisht nga guret e bjeshkës së fshatit dhe janë të mbuluara me rasa që në këtë kohë rrallkund mund të shihen. Një detaj i veçantë i këtyre shtëpive janë edhe dritaret e vogla, që këndej pari u thonë pengjere. Ato kryesisht janë të punuara nga druri. Një tjetër element që e bën Breznën të ngjasoj me qytetin e Gjirokastrës janë edhe rrugët gjarpërore të saj, të cilat sa janë përpjet, janë aqet e tatpjet. Edhe pse e vendosur në një vend buror, Brezna është e pasur me ujë. Në fshat gjenden rreth 3 kroje, njëri ndër ta është edhe ashtu quajturi Kroni Kadis. Uji i këtij kroji është i kthjellët si loti e i ftohët si akulli që krijohet dimrit në bjeshkët e Breznës. Këtë emër, kroji thuhet se e ka marrë nga një gjyqtar i cili në kohrat e lashta thuhet të jetë ndalur për të pirë ujë në të. Edhe pse është fshat, në Brezne mund t'i gjeni pothuajse të gjitha gjërat që do t'i kërkonit në një qytet. Në fshat do të mund të gjeni disa kafene për të shlodhur, por ato që janë më të veçantat janë ëmbëltoret, të cilat duket se bojnë ëmbëlsirat më të shishme në Kosovë. Ska se si do jenë ndryshe këtu ëmbëlsirat, banorët e këtij fshati prej vitesh janë me zënë në gjithë Kosovën, por edhe në ish Jugosllavinë për ëmbëltore. Nga vitet e 60-ta deri në vitet e 80-ta, pothuajse gjysma e familjeve të fshatit Brezne kanë jetuar në Bosnjë e Hercegovinë, ku edhe kanë pasur dyqanet e tyre. Edin Krasniqi, sot sikur vazhdon traditën shumë vjeçare të bashkëfshatarëve të tij. Unë që 10 vite merrem, a zanatin e marr pi prindve, kam punuar në Bosnjë. Pi vitet e 70-ta dikund. Aty partë dikund të vitet e 70-ta. Sa e donë për zanatë? Po e duhe se që tu që 10 vite kom hongër, kom jetu për kësaj, ja sho hajrin, dherë ta shmirë ka qenë. E kemi recetën sekrete, se sidomos për baklava. Profesioni është
90% është për baklava, mirë me baklava, mas shumë ti. Këto tirat paga shumë, a baklava është e para. Por prindrit e Dinit nuk ishin të vetmit që morën rrugën e migrimit. Sipas mësuesit Rasim Krasniqi, pothuajse gjysma e fshatit Brezne kanë kaluar jetën në mërgim. Kjo për shkak të kushteve ekonomike të vështira të asaj kohe. Dhe pa mundësi për të krijuar një ekzistencë këtu, është dash profilizohet. Pra sy se të dalësisë bitetare, ma dhe kushteve klimatike, po dhe mungesës së pronave tokës punus. Është profilizua për zanate. Edhe për arsim, nga se ja ka kërkua ashtu nevoja e tynë. Zanatet kryesisht janë marë hotelliria. Aty në hotelliri kuptohet bjerë edhe gjeltore, edhe obaltore, edhe qepaptore, edhe burektore. Ato zanate kanë marë prej të qenë punëtore në Prizren, pas edhe një pjesyne prej fshive tonë nga Ranve. Edhe kështu që pej qësaj është desh të migrohet, për arsysë se s'kan mund në Kosovë kretë me gjithë punë. Sipas profesorit Krasniqi, në kohet e vjetra, nëse nuk do të ishit të shkolluar, apo nuk patët një zanat që e keni marrë në migrim, apo e keni trashëguar nga të parët, në Brezne ka qenë pothuajse pa mundur të gjeni një grua për të martuar. Kërkesa ishte që nëse ki me lip njuse ose me lanë qik, u deshke s'pari me pyt, a ka zanat e gjallë? Ose a ka shkolla gjatë. Nëse jo, ngurëshin. Nuk ka zanas, ka si tjeton. Ose nuk ka shkollë. Kështu që një pjesë, edhe pse kryshin shkollën e mesme, për me mund të me ardhirë që fejesë e martesa shkoshin, edhe pse nuk i shkollën të shkollë, po s'paku një vit dy, sa me krye këtë fejesën e mu martuë, në mënyrë që me marë deri të aty ku e lypke vende këtu, e lypke rajoni. Por më e vjetër se Brezna, duke të jenë festat pagane të këti fshati, të cilat, edhe pse janë zbehur, vazhdojnë të festohen edhe në ditët e sotme. Njëra ndër festat më të rëndësishme, duke të jetë riti pagan i Verzës. Mbledhja e luleve, hedhja e thërmijave të bukës në strofat e zogjve, kapërcimi zgjarit, larimi i vezëve janë disa nga elementet më të veçanta të Verzës. Do të flasim më gjatë për festat pagane të fshatit Brezne, jo pse ato nuk janë të bukura dhe interesante për të treguar, por pse bukuritë e këtij fshati nuk të lënë hapësirë të mendosh në diçka tjetër, pos t'i shikosh dhe t'i shijosh ato. Kështu, nga fshati, morëm rrugën për në liçenin e Breznës. Duke shkuar për në liçe, në oborrin e shkollës së Breznës, pam disa të rinj të cilët ishin duke bërë akrobacione tejet interesante, andaj nuk ishim se si të mos ndalishim dhe t'ju sjellnim disa pamje të ushtrimeve tejet interesante që ata bënin.
nuk e di nëse është ajri pastër apo ushqimi i shëndetshëm i fshatit, ai që u jep aq elasticitet trupave të këtyre fëmijëve. Por, ajo që ata shfaqën para nesh, na la pa fjalë. Për të bërë akrobacione të tilla duhet shumë ushtrime dhe durim, thot profesori edukatës fizike Shukri Shala. Po të thona drejta, na tu e pa vullnetin e nxansave tanë, tu e pa aftësitë e tyne fizike, psiqike. Edhe më ka shtynë të mirën me këto në qëtë sport që është një ndërlamit, thona matë fështira, që nuk aplikohet fërë të shpesh këtu të na, punëm që 7-8 vitin e që me këto grupe, i për cilën gjeneratët e reja, faktikisht e janë gjenerata mare e këtyne, kemi edhe në shkollat të mesme që kanë kaluar. Sa janë të rëndësishme këto lloj ushtrime, këto lloj aktivitete? Shumë janë të rëndësishme se në kësi lloj ushtrime vreje se mund fëmija edhe në njërë fizike të përgatitet, në njërë psiqike që është shumë interesant, edhe aftësitë psikofizike janë shumë e të rëndësishme. Me shumë dëshirë do të qëndronim për orë të tëra duke shikuar këta fëmijë. Mirë po, duke qenë se kishim planifikuar udhëtimin për tek liçeni, na u desh që të vazhdonim udhëtimin tonë. Rruga që të shpjepo në liçe është e pa asfaltuar, por është lehtë e kalushme, nga se gjithë hapsira rreth liçenit është e rafshtë. Gjatë rrugës për në liçe, në fushat afër liçenit, pam një numër të madh pagëtish. Tokat e rafshta të cilat gjenden pranë bjeshkëve të larta dhe rrëz liçenit janë një lloj parajse për kafshët e këtij fshati. E, ajo që e bën fshatin Brezne të dalojnë nga fshatrat e tjerë të komunës së Dragashit, pa dyshim, është edhe liçeni i tij. Ky liçe është njëra ndër bukuritë më të mëdha që ka fshati Brezne. I vendosur poshtë fshatit, në livadhet e gjera dhe jo shumë larg pjeshkës, liçeni Breznës shërben edhe për furnizim me ujë të fshatit. Është me gjerësi gati 2 hektarë vendzen, i thellë është 4 metra. Ky liçej ka freskuar edhe shpirtin, edhe stomakun e kësaj ane, sepse shpirtin e ka freskuar se këtu shumë të rinjë që kanë dalë verës, janë freskuar, janë larë, kanë bërë rekreacion, kurse baktia ka freskuar stomakun e vetë. Si liçej gjithmonë ka sjellë të mira këtij fshati, sepse kur ka qenë ma fështirë, sidomos në kohën e Austro-Ungarisë, ka vitët 13, 14, 15, kur thatësia ka mbretëruar në këto anë dhe kur njerëzit kanë vdekur për bukë me qindra, ky liçen nuk është tjarë. E ato që e bënin edhe më të bukur ishin llojet e ndryshme të barishtave, të cilat ishin rritur pranë tij. Kur jemi tek bimët, duhet sekur patjetër që pranë këtij liçeni rritet edhe bari mente, i cili ka aromë teje të mirë. Ky liçe thuhet se ka ekzistuar që nga kohrat e lashta. Një dëshmi për këtë gjë janë legjendat e shumta që janë thurur rreth tij. Njëra ndër këto është edhe legjenda e kaut të liçenit. Një legjend është e vjetër, aq e vjetër, ku thuhet se këtu ka qenë një mzat, i cili ishte eroj i liçenit, ku lopët që shtroheshin në këtë fushë këtu, për të kotur në drek, kishin mëzorët e vetë, dhe ky dilte nga liçeni dhe i mundte të gjithë ata në zor, kështu që i përgjakte. Atëre, një familje parkaqëve që është në fshatin Brezne, i vënë çengelat në krye këtij mezatit të fshatit ton dhe e vret atë mezat, kështu që ai plagosur ngort poshtë fund liçenit, por kinse i ka mallkuar dhe ata nuk bën më tepër se 7 shtëpi. Një tjetër legjend shumë interesante që lidhet me liçenin e Breznës është edhe legjenda e krushqëve, të cilët ishin ngrirë në liçe. Tu është klima e ftoft malore dhe ka nërësia mbidetare dalim për i Prizrenit mbi 500 metra. Shtu që krushqit me nusën që kanë marrë në vërinjë atje në rrëth të Prizrenit, kur vinë lartë në Trokan, që është ja 2 km nga liçeni, fillon stuhi e madhe me debor, ata hupin të ruën dhe të gjithë krushqit mbytën këtu, në ngricën shumë pak të forcuar, dhe thuhet se vevloja e nusës ka dalë në postlisht atje ku hynë edhe del ujë liçenit.
Në ujin e kthjellët të këtij liçeni, i cili ngjyrën e gjelbër e merr nga ambienti rreth tij, jeton një numër i madh i gjallësave. Në liçe do të mund të gjeni lloje të ndryshme të peshqeve, por më i shpeshti që do të mund të zëni është krapi, i cili thuhet se është tejet i shishëm. Edhe pse jo shumë i madh, ky liçe është topi edhe për shumë shota të egra, të cilat në këtë liçe kanë edhe folet. Duke qenë se më herët na u tha se edhe sot e kësaj dite ekziston vendi ku uji që rrjedh nga liçeni futet në bjeshk e nëpërmjet të cilit duvaku i nusës së ngrir. Në liçe kishte shkuar në një fshat tjetër. Ne vendosëm që ta vizitonim edhe atë. Gjatë rrugës ne ndaluam tek një livadë i cili thuhet të jetë vendi ku ka më së shumti zoq në gjithë Breznën. Gjatë rrugës pame dhe shqiponja të cilat duket se folen e kishin ndërtuar në bjeshkën e cila ishte jo shumë larg liçenit. Në livadhin e zogjve, takuam edhe zogun e njohur si Grifsha, e cila vështirë se dalohi në drunjët e zhveshur nga vjeshta. Edhe pse kamera jo nuk arriti t'i kapte, në këtë livadh mund të hasni edhe në cilonin e zi pikalosh, i cili është shumë i vogël. E më njëherë pas livadhit të zogjve, pran bjeshkës së hirt, e cila nuk është edhe aq e madhe, gjendet vendi ku uji i liçenit futet në bjeshkë. Edhe pse drunjët të cilët banorët i kishin prerë, kishte mbuluar vrimën ku futej uji. Aty mund të dëgjohej shumë qartë rënje e ujit në të. Kjo rënje e ujit krijonte me të vërtetë një melodi shumë të këndshme për ne. Edhe pse na mërziti fakti që nuk mund të shihnim vendin ku futej uji, bjeshka prana e ndreqi ditën me bukurinë e saj. Dhe gjatë rrugës kur po ktheheshim për te ky liçe, aty ku edhe kishim lënë makinën tonë, ne takuam një grup ciklistësh, të cilët thanë se kishin zgjedhur që vikendin ta kalonin pranë liçenit. Kjo tregon se ky fshat është një vend shumë i mirë për të zhvilluar turizëm. Zgjedhja është të gjithë shokëve të mi, më së pari për më kanë respektu mu se kam priardhën prej Breznës, është një vend shumë i bukur. Ofron liçenin, ofron malet, ofron çdo terren të bukur për me pa. E nëse ende nuk keni vendosur se ku do të kaloni këtë vikend, apo vikendin e ardhshëm, ne ju sugjerojmë që patjetër të vizitoni fshatin Brezne, e në veçanti, liçenin e tij, nga se aty do të mund të kënaqeni me natyrën e mrekullueshme. Por mbi të gjitha, pranë këtij liçeni, do të gjeni qetësinë absolute që vetëm natyra e fshatit Breznë din të ofrojë.